Asistenca sociale o shkatrimi i Shqipërisë. Kështu ka thënë ky burri që i beson atij zotnis atje, presidentit Trump. Dhe kur kam dalë kam thonë që shkatrimi i Shqipërisë është asistenca sociale që t'ja ungul në tru. Keni dalë në komentet e tuj dhe më keni shajt sepse kam thënë që njerëzit që marrin asistencë sociale, që janë me kom, me dore, me sy, janë mashtrusa. Dhe nuk mashtrojnë vetëm veten e vet, por mashtrojnë dhe brezat që do të vinë, mashtrojnë fëmijët e tyne që i çojnë nëpër shkolla, marrin energji elektrike gratis, marrin lek dhe këtë histori kanë shku dhe kanë bërë dhe atje, ku presidenti i atij shteti është biznesmen, ka laps letër dhe vetëm nëpërmjet djersës ka hecur përpara dhe ka shkuar atje ku duhet shkoj me gjithë atë komb. Zotnit nderum, nuk ka problem politik këtu, po ne na ka rreshtu në ato vende që rrejnë, në ato vende që nuk thonë të vërtetën, kështu që futeni në men, sepse jemi populli më pro-amerikan botë. Nga e vërteta e ndershme del vetëm puna, dhe nga puna del vetëm e vërteta. Nuk ka të vërtet tjetër që thoni ju nëpër kanalet televizive. Kështu që mësoni nga i kombi madh, mësoni nga i burri madh, që duhet punosh, duhet djersisësh për të hecë përpara, për të mbajt familjen dhe për të forcu shtetin. Respekte presidentit Trump dhe ju mësoni nga i burr.